pa diskutim me shof skuadrën të gatshme. Pas asaj ndeshje të cila na ka mërzitur të gjithëve, kemi bisuduar me futbollistët dhe patjetër atë dhimbje, atë mërzi ta kthejmë në motiv dhe duhet me patjetër ta fillojmë kampionatin në barë. E dim që do të jetë një kampionat i rivalizuar, sepse të gjitha skuadrat realisht kanë objektivin e vetë, por edhe kanë lëvizë në merkato mjaftushëm, apo si që do tjetë edhe skuadra kundështare e nesërme, e cila ka qenë shumë aktive në merkato, por pa diskutim ne si trajnerës, si staff, kemi analizuar kundështarin, kemi gjetë materiale, jemi pregaditur në maksimum skuadrën tonë, është analizuar skuadra kundështare si në aspektin kolektiv, si grup, si funksionoj, por edhe në aspektin individual, sepse kanë mjaftushëm futbolistë të rinjë, të cilët janë të panjohur për kampionatin tonë, por kemi sjell mjaftushëm material tek skuadra jonë të të mbillim pikat e tyre të forta dhe pa diskutim do përqendrohemi më tepër që të shfrytëzojmë vlerat apo cilësinë e skuadrës tonë që të dalim nga kjo ndeshje si fitues.